Princess Camaru, ne vă aștept de Coven, am în Germanie. Haide, arabic. Në këtë kongi përshëndesin pra juve të gjithë shokë e miqë dashëm jërdon edhe familjes Gjusetit, po ashtu përshëndesin edhe ato që së ndodhët duke nga fërmi ton Amerikë, Angli, Francë, Kandoj, Kaja dhe Kasian, i rujtë sot i shalë i pacim shkoshe mirë. Hajde, salim! Hajde!